15 shkolla nënvjeçare publike dhe jo publike në Durrës kanë nisur sot garimin me njëra tjetrën në edicionin e 10 të festivalit të këngëve korale, të organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve. Rreth 450 nxënës janë angazhuar në koret respektive të secilës shkollë, ndërkohë që fituesit e këtij edicioni do të shpallen në datë 14 nëntor, ditën e 80 vjetorit të çlirimit të qytetit. Marrin pjesë 15 shkolla nënvjeçare publike dhe jo publike të bashkisë Durrës. Ky festival organizohet gjithmonë në kuadër të 14 nëntorit, që është dita e çlirimit të qytetit. Po ashtu përkohën edhe me muajin e festave të 80 vjetorit të shtërimit të Shqipërisë, është menduar që finalja do të zhvillohet në ambient të hapur, ku të gjithë koret finalistë do të këndojnë të gjithë së bashku, të dirigjuar nga dirigjent profesionist përpara bashkisë, ku do të jetë ceremonia e festës 14 nëntorit. Për dy ditë me radhë, të gjitha koret pjesëmarrëse në këtë festival do të performojnë para juris himnin kombëtar, që është interpretimi detyrueshëm, ndërsa dy këngët e tjera korale janë përzgjedhur nga repertori shqiptar i këngëve patriotike.